Një val protestash shpërtheu në disa qytete të Greqisë si reagim ndaj aksidentit tragjik të përplasjes së trenit të pasagjerëve me ato të mallrave në afërsi të Larisës, që mori jetën deri tani të paktën 47 personave, prej të cilëve 7 të karbonizuar, ndërsa shumë të tjerë mbeten të plagosur. Protestuesit u përleshën me policinë në zyrat qendrore të kompanisë së trenave në Athinë, që përgjigjet për mirëmbajtjen e linjave kurudhore. Protesta u mbajtën edhe në Selanik dhe Larisa, ndërkohë qeveria ka deklaruar se po zhvillohet një hetim i pavarur mbi ngjarjen. Ekipet e shpëtimit kanë vijuar gjatë gjithë natës kërkimet për të gjetur të mbijetuar të tjerë me sekurishteve që mbeten nga përplasja e fortë e trenave që u përfshi në flak. Mes të plagosurve janë edhe 6 shtetas shqiptar, dy prej të cilëve në gjendje kritike për jetën. Ndonse nuk konfirmohet zyrtarisht, dyshohet se mes viktimave ka edhe shtetas shqiptar, por pritet që të bëjnë verifikimet e trupave dhe analizat e ADN-s. Një pjesë e këtyre trupave janë ndjekur plotësisht nga përplasja e fortë. Shumica e viktimave që nuk janë identifikuar janë të moshës nga 20 deri në 30 vjeç. Para spitalit në Larisa, prindër dhe të afërm qëndrojnë të dëshpëruar, pasi nuk mund të gjejnë të dashurit e tyre, dhe po i nënshtrojnë testit ADN-s për të verifikuar viktimat. Gjatë një omazhi të heshtur në nderim të viktimave të mbajtur në Larisa, një protestues tha se fatkeqësia kishte qenë vetëm çështje kohe, pasi sistemi e kurudhor në Greqi kishte probleme prej 30 vitesh, ndërsa punonjësit e saj ishin të paguar keq. Shefi stacionit e kurudhor të Larisës është arrestuar si përgjegjës për dhënien e urdhrit të gabuar makinistit të trenit me 350 pasagerë në bord, çka shkaktoi edhe përplasjen me trenin e mallrave. Ai ka mohuar çdo përgjegjësi, duke thënë se përplasja ndodhi për shkak të një defekti teknik. Partitë opozitare deklaruan se kryeministri dhe qeveria e tij po mundojnë t'ia lënë përgjegjësinë një njeriu të vetëm, duke e konsideruar aksidentin gabim njerëzor, ndërkohë që shkaqet janë shumë të thella dhe kanë burimin te neglizhenca dhe mungesa e investimeve në sektorin e kurudhave. Ministri grek i transporteve Kostas Karamalis dha dorëheqjen pas ngjarjes, duke deklaruar se merrte përsipër përgjegjësinë politike për dështimet e gjata të autoriteteve për të përmirësuar sistemin e kurudhor, që sipas tij nuk ishte i përshtatshëm për shekullin e 21. Ndërkohë antarët e sindikatës së kurudhave besojnë se sistemet e sigurisë nuk po funksionojnë siç duhet, pas paralajmërimeve të përsëritura prej vitesh. Punëtorët e kurudhave janë hedhur në grevë këtë të njëjtën, për atë që ata e cilësojnë neglizhencë zyrtare.